Dhe vazhdojmë me durtrokitje sepse do të kalojmë në një kapitull tjetër tepër të rëndësishme të spektaklit ton që e kemi emërtuar personazh. Ai që do të vijë sonte është një personazh vërtet i rrallë, i hasur rrallë. Një strateg lufte, një luftetar lirie, një personazh paqeje. Zonaja dhe zotri, general Kudusi Lama. General, sa herë që Kosova ju ka thritur, ju nuk keni përtuar. Asa dhe sonte. Faleminderit që jeni sonte këtu me ne. Faleminderit për ftesën. Dhe normal, Kosova është vendim. Ashtu si gjithërojë shqiptare. Kuj ka rënje kjo ka dishmërie juaja? Gjithmonë për t'ju përgjigjur thirjeve të Kosovës. Te qenia shqiptar. Nuk mund të ketë qëndrim tjetër përveç se për t'ju përgjigjur gjithmonë thirrjeve të adverë. Të gjithë shqiptarët e kanë këtë ndjenjë. Askush nuk mund të bëjë përjashtim nga kjo e drejtë. Është e drejtë dhe detyrë e të gjithë dhe atyre që në generalitetet e tyre kanë shkruar Komësia Shqiptare. 12 vjet më parë, ju ishit pjesë e luftës për qlirimin e Kosovës. Si e bënit këtë luftë? Kam parasysh që ju ishit general i ushtrisë së Shqipërisë që realisht nuk ishte në luftë. Politikisht Shqipëria nuk ka qenë në luftë, praktikisht ka qenë në luftë. Ata që duan të arsyetojnë se Shqipëria nuk ka qenë në luftë, në radhë parmashtrojnë vetë. Shqipëria ka qenë në luftë. Një pjesë e popullit të saj që ishin brenda territoreve të Kosovës, ishin totalisht në luftë, por edhe pjesët jashtë këtyre kufive ishin në luftë. Nëse do t'i referohemi kalendarit të veprimeve të asaj periudhe, duhet të them që 22 muaj djemt edhe të asaj anët kufirit, edhe të kësaj anët kufirit, midis Kosovës dhe Shqipërisë, që tashmë kanë krijuar dy shtete, kanë qenë bashkërisht në luftë. Dhe nuk ka, thjesht, kjo është një arsyetim politik për të gjendur jashtë situate, për të lehtësuar vetë vetën, nuk e kuptoj. Bile nuk më vjen mirë kur e dëgjoj. Si e bët ju personalisht atë luftë? Unë e bëra si ushtar. Fare thjesht. Ti jesh ushtar është gjëja më thjesht, është vitaliteti më i madh dhe është kënaqësia më e madhe. Ti jesh ushtar i adhutant. Unë e dinja që në Kosovë, ashtu si në gjitha të rojet e tjera shqiptare, edhe në Preshev, edhe në Kumanov, edhe në Ulqen, në Tivar, një gishtë dhe është e imi, e unë e kam për obligim, ati gishtë dhe u t'i dalë zotë, në sot e motë. General, kur jeni emëruar, kur jeni kurorzuar si oficer ushtrie, dikur, a keni menduar ndonjëherë se në një moment, në një kohë, ju do t'jeni njeriu kyç i çlirimit të pjesëve të robruara të adheut të mbetur? Unë nuk kam menduar që do t'jem ndonjë kyç dhe sot nuk mendoj se kam qenë ndonjë kyç. Unë kam menduar që do t'jem luftëtar për çlirimin e të rojeve të mia, qysh kur kam mësuar të thras nën dhe bab, për arsye se unë kam gjyshin tre gjagjallar të prerë nga serbët, të vranë luft me serbët. Kështu që unë e kam ditë se një ditë nuk bënd pa undesh edhe unë me këta, me këtë kolonizator që kështë ardhur deri atje në kalisin tim në lumë. Ndaj, absolutisht, unë e kam ndërruar ditën kur do të mjepet shansi dhe mundësia që unë të kry një obligim ndaj atë dhe u tim, po edhe ndaj të parëve të mi që janë dëvrar nga armët e Serbisë. Kemi parasysh.
Kemi parasysh se kjo mundësi nuk do të ekzistonte asnjëherë tek unë nëse nuk do të ishte ai floriri i floririt të kombit shqiptar që janë djemë dhe vashat e Kosovës, të cilët morën armë dhe u rreshtuan në radhë të ushtrisë lirimtare të Kosovës e i dolën zot kombit, sepse ushtria lirimtare ka kryer dy misione, në radhë parë ka shpëtuar kombin dhe pastaj ka shliruar Kosovën. Dhe kjo ka arsyetime politike, akademike dhe historike. Por, po të mos ishin ata djemë dhe vasha, që më thirrën edhe mua, të futen në rreshtat me ta dhe të jem ushtar pranë tyne, unë nuk mund të kisha për asgjë. Ishin ata. Faleminderit. Ishin ata, ndaj unë eca bashkë me ta. Dhe unë ndihem i nderuar që bëra një copë rrugë me ata djemë dhe vasha që janë mrekullia kombit shqiptar dhe unë historikisht sa të rojnë të botë do të kem nderim e respekt për të gjithë ata. Dhe do të aftoj kombin shqiptar që historikisht të ketë nderim dhe respekt për të gjithë ata. Tjeni të sigurt, asgjë nga ato që shkruhen për të hedhur baltë mbi këtë trup luftarake kombëtare nuk ka vërtetësi. Koha do t'i sqaroj të gjitha gjërat.